Rikthehemi në studio me qëllashun transmetim të drejt për drejt, pjesa e fundit e Kafe Shqeto. Jemi në play-off për në botror, ashtu si ne edhe Kosova, megjithatë në rrugë paksa të ndryshme. Do të flasim për këtë nuancë me konsulentin tonë. Ja kemi marrë borxh politikës ose politika ka marrë borxh sportit, sidoqoftë mbetet fakti që Salvador Kaçaj është në studio. Mirëmëngjes, mirë se erdhët. Mirëmëngjes, Ladi, mirë se gjeta. Tani një humbje e kënaqshme, mund ta quajmë? Mund të them një humbje dinjitoze, lutje mirë dje. Ekipi tregoi pat një shpirt gare dhe një grind të kënaqshme. Natyrisht Anglia është Angli, është dihet, nuk është nevojë të komentojmë. Rekord me pikë plota grupi. Nuk ka nevojë ta komentojmë se dihet niveli anglis, ata nuk kishin impendim në duhur, ata më thënë mund të dhanë 30-50% të mundësive të tyre. Ne u përpoqme edhe mund të fitoshim, se kështu është futbolli fat. Por domethënë loja ishte ekipi kombëtar i Unionit dje tregoi një nivel shumë të lartë, luajti me shumë mirë. Në kontrast të kundërt me Andorrën që kishte një paraqitje shumë dobët. Pra tregon që kur ne nuk kemi presionin e rezultatit e shfaqim fytyrën tonë dhe kapacitetin tonë të vërtet? Na komplekson rezultati apo çfarë? Jo, unë mendoj që me ekipet e mëdha impenjimi është maksimal. Me ekipet e dobta të nivelit poshtë nivelit tonë, Andorra është poshtë nivelit tonë, dhe të nivelit tonë aty kam përshtypjen se na pëlqen vetja. Janë shumë gjëra që mund t'i komentojmë. Megjithatë, kjo përmbledhje është që për herë të parë në histori ne shkojmë në play-off. Çfarë ndodh? Ky është një lajm i madh. Do të ndeshim me dy ekipe. Pra ne jemi një vazë me Kosovën. Po. Pra kjo e përjashton rrezikun që që ne ndeshim me Kosovën. Pa nuk ka përballje. Jemi në të njëjtën vazë, pra jemi në të njëjtën grup. Që do hidhet shorti për... Jemi ne kundër tjerëve. Ne kundër tjerëve. Aty janë, është mundshë tabeli Italia, Hungaria, Çekia, Polonia. Shumë ekipe dhe pastaj është me një ndeshje me shtesë, me penallti. Pra, dhe pastaj është ndeshja dytë. Është shumë e vështirë natyrisht. Është pak formule komplikuar kjo? Po e kemi ditë formulën, natyrisht. Janë 16 ekipë. Jo, flas është në kuptimin e komplikuar, ne i komplikon shanset për të kaluar më tej apo ne i lehtëson? Jo, ne komplikon shanset, sepse po të kishim ndeshje tjetër kemi më shumë shanse, janë dy ndeshje. I kemi mundësit janë, se çdo gjë është e hapur. Këto ekipe që kemi përballë, kemi luajtur me to, edhe kemi mundur. Kemi mundur Hungarinë, kemi mundur Poloninë, kemi mundur. Por janë ekipe që pak a shumë niveli i kontrasto është rritur. Unë përsi nuk do ta kritikoj, por përsi trajneri Silvini është përsi nuk është nivelit, nuk i përputhet nivelit e kombëtarës tonë, ose nuk e ka kapacitetin për të qenë trajneri kombëtar shqiptar. Ne gjithsesi ne nuk ndryshon tani trajneri, do të shkojmë me këtë trajner në dy ndeshje në play-off. Shpresoj që në datën 20, pas nesër 3 ditë, do hidhet shorti, shpresoj të kemi fat, sepse është edhe çështje e fatit. Ndërkohë, me këtë trajner, me këtë grup lojtarësh, a e kanë nervin përveç se talentit për të pasur durim deri në ditën e fundit të play-offit? Nervin e kemi, çështja është që trajneri nuk guxon, nuk ka kurajë trajneri jon. Do të sjellë me shembull teknik. Në Serbi guxoi, jo se lut me bëm namin në Serbi, po guxoi luti me 3 sulmues. Tani unë të shtoj një pyetje. Pse nuk luajmë me 3 sulmues në Andorra, sepse ishte e jetës tonë, për jeta vdekje, pra fitore na çon ku na çoi. Që duhet të them, është tani që nuk guxon, nuk ka iniciativë. 1-0 është shumë rezultat. Edhe deshfati me Andorrën, imagjinoj, na ka dashur edhe mos harrojmë edhe faktori fat ka qenë pronesh, po të kujtojmë Serbinë, sepse serbët humbën disa raste flagrante ne njëherë, domethënë një rast patëm dhe ai realizuam. Kështu që kombëtara ka pas të zotin me vete, fatin me vete, që është e vërteta. Megjithatë thash, ne duhet t'i harrojmë këto. Nga dje që ka marrë ndeshja, mendoj që lojtarët duhet ta harrojnë që ka kaluar dhe të mendojnë për dy ndeshjet e play-offit, sepse përgjegjësia është e madhe. Fanela Kuqezi ka peshë tran, Shqiponia ka peshë tran, sepse për të bërë një patriotë për të shit mend është shumë kollaj, po duhet ta përfaqësosh denësisht. Dhe mendoj që këta ne kemi brumin. Mjafton që të jepet mundësi lojtarëve. Janë shumë, kemi shumë vrejtje, por nuk është për t'i bërë vërtet sot, në këto momente. Absolutisht. Sepse kemi një vit e gjysmë që se ke futur asnjëherë Arber Hoxha në lojë. Dje dhe me Andorrën ky është lojtar që bëri diferencën. Ka lojtar si Moçi, ka lojtar si ai tjetër që nuk ka thirr fare. Që duhet të jetë informacion, që është e vërteta. Edhe po ta, domethënë, por megjithatë, pse kjo politik për ekipin?
në kuptimin jo politik. Shiko, ato janë prezente tani, po mendoj që nuk janë korrekte të mohojnë lojtarë të nivelit si po themi. Të gjithë citove. Po, që thash, janë disa tjerë, shumë tjerë. Ja thash është Arber Hoxha, është fakti që dy neshe futi, dy neshe bërë diferencën. Edhe bërë diferencën ku në Anglisë. Pra, a i merë të obri të blokët lojtarët Anglisë që ishin lojtarët e Fushkrujës. Me letësin. Me gjithë respektin për Fushkrujën. Pa pas që ka superekim Fushkruja, ka më trenerin e Fushkrujës, ka më Lezha. Bashkë me Nazmi, presidenti që janë shumë të mirë. Megjithatë, për të lënë në një moment ekipin, ka pasur një marrëdhënie jo të mirë në 2 vitet e fundit, federata me grupet e tifozëve, me tifogrupet, por edhe me vetë tifozët, që nga historia biletave deri te vendosja në stadion. Edhe pse thonë që është me short, po i bi gjithmonë Altin Dumanit shortit, si puna i Rena Gjokës. Kush është me short? Biletat thonë që është mashtrim i madh. Edhe kjo është mashtrim. Po natyrisht, sepse ti nga minuta parë që hapet ajo që gjas me shorti, deri në pa filluar ndeshja, ke biletën tregëzi sa dush. Po. Nëse lojtar ish lojtar të kombëtarës, nuk i jepet një bilet me lek, me pagesë. Pra ne jemi të barabartë me filipinezët, me pakistanezët, ne lojtar ish lojtar të kombëtarës dhe nuk kemi shumë. Nuk ka bilet as me pagesë. Gjithsesi, mendoj që si është marrëdhënia e federatës me tifozët? Tifozët, në gjithë botën tifozët që janë të inkuadruar në një shoqat, duhet mbështeten, duhet jepet biletat falas. Sepse nuk lymë çdo herë me Anglinë. Lymë edhe me ekipe dopta. Pra ato kanë dhënë shumë. Ato janë dekore. Tifozët kuqezi kanë dhënë shumë për kombëtarën tonë dhe kanë mbështetur në ditët më të vështira prej shumë vitesh. Politika biletave është një plagë e madhe, Flavio. Një bilet 500 euro nuk ka bërë vaki, domethënë as në NBA që një bilet 500 euro, NBA që është elita e botës, në Tiranë me gjithë hallet sociale, me gjithë problemet që ka Shqipëria, 500 euro, 300 euro, 200 euro një bilet është një turp që bën SHPK e federatës, se kanë thënë si SHPK. Po nuk do hym tani të kësaj teme, sepse dakor. Ndërkohë se ti i pëlqen këtë temë ty. Nuk do doja të rrinim në fakt te ekipi kombëtar, do doja të shpenzonim pak sekonda edhe për Kosovën. Është sigurisht na gëzon po aq sa bërë shumë mirë. Një diferencë e madhe, Kosova ka një ekip krejtësisht tjetër me kombëtarën tonë. Po kjo do ishte pyetja. Të konsoliduar dhe solid. Një ekip niveli shumë të lartë. Zbavisin pak më shumë ata kur ishte? Të them drejtën po. I pash të mundë Slovenin 12-0 në Ljubljana kanë mund shumë ekipe. Ka një ekip, ka një entuziazm, ka një grin të jashtëzakonshme. Dhe mendoj që në qoftë ata do të kualifikohen, që kanë shumë shanse për të kualifikuar, se kanë një ekip shumë mirë tash. Ne do ta shikojmë. Shpresoj edhe për kombëtarën tonë. Ata mund të bëjnë edhe shumë surprizat të jashtëzakonshme, të pa imagjinuara, mos harrojmë se Kosova ka një histori 10 vjeçare, ose një histori 5 vjeçare që ka hyrë në FIFA dhe në UEFA, fal legjendarit Fadil Vokri, që e futi në FIFA dhe në UEFA me iniciativë personale. Çfarë bën ekipin e Kosovës kaq të mirë? Unë mendoj talentet që tani më janë të lindur të rritur në Evropë. Diaspora. Po nuk mund të themi tani ata as janë kosovarë shqiptar, ata janë gjithë evropian. Pra lindin, edukohen, stërvitin dhe formohen si futbollist me një kulturë dhe edukat tjetër. Ti më këshën apo jo? Xhaka, po themi Xhaka, Shaqiri, këto gjithë kjo plead, Cana këto, janë lindur rritur në Evropë. Janë stërvitur dhe janë edukuar në një klim tjetër, në kushte tjera, etj. Dhe mentaliteti i tyre është krejtësisht ndrysh. Edhe neve, për shembull, po shikosh, deri para pak vitesh kemi pas bërthamë shtu kryesore kemi pas të Kosovës. Edhe sot Gjimshitin e disa lojtarë prapë ke 4, 5, 6 kryesorë i kemi prapë nga Kosova. Kjo tregon që Kosova është më hambar, është një hambar prodhues talentesh. Pra prodhon talente të jashtëzakonshme. Dhe mendoj që dhe i uroj sukses edhe njësoj si për Shqipërinë të ecë sa më parë, sepse në fundit por ata i kanë biletat pak më të lira. Jemi 2-2, i ka me diferencë 300-400% më të lira. Dakor. Që se biletave është për qeshur, po faktikisht është për qajtur. E fundit, Kaçaj, çfarë do i thonit nëse do dëgjonte Silvinjo, si dëgjon Ramën, nëse do dëgjonte ty apo Duko, nuk e di këtë dëgjon. Jo Rama paguon. Po, edhe kemi thënë. Po e kemi bërë të sopa të pjesë. Cili do ishte sugjerimi juaj për lojtarët dhe për trajnerin, qoftë në një
teknikalitet, mentaliteti apo stërvite? Çfarë do të thonë të kishin? Të guxojë dhe të ketë iniciativë. E cila i mungon. Kesh për Silvinjon. Vetëm për Silvinjon të guxojë. Nëse guxon dhe i inkurajnë lojtarët dhe rreshton ekipin, e largon nga zona rrepsis, pra sa më larg rreshton. E avancon ekipin. Djem tan kanë mundësi për të bërë çuditëra që do ta bëjë gjithë komiteti i futbollit. Gjithë botas, tash për botror. Patjetër, por duhet të guxojë. Po çunave çfarë do i thoje? Mendoj që të shpalosin talentet e tyre të gjithë atë që e kanë. Se po të hysh tash për shembull, pavarësisht se u vra, po çka ka ta futë Brojën dje? E lanë stol sepse kishte karton verdh. Për ta ruajtur etj. E futi dhe ishte një gabim se si ishte në ndeshje para rëndësi pikësh, para rëndësi strategjike. Ne kishim siguruar atë kualifikimin. Kështu që janë disa gabime që mendoj që i kushtuan Brojës dhe ekipit. Do rishjemi atëherë kur të vi momenti i play-offit. Faleminderit Salvador Kaçaj. Jo, unë mendoj kemi kur të hidhet te shorti, do hidhet shorti për 3 ditë. Po, që të na dalin do dalin ekipet. Absolutisht, aty po do bëjmë një analizë të qartë se cilat janë shanset tona. Ja vlen për të bërë tamam një plug në kuptimin e plugun tonë emisionin tonë që ta bëni plug për zbërthimin e këtë filozofisë të komentarës. Jo, nuk thash për ta zbuluar. Se ne nash bërë mendja lek Salvador, ne ke plugut paktën. Megjithatë, faleminderit që ishe me mua. Miq të dashur, faleminderit juve që qëndruat me ne deri në këtë moment. Bashkë jemi nesër. Deri atëherë, faleminderit shumë.